أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلندريم ذي الأذريمات إتاقيمة مع الله عز وجل صلوات والسلامات يدرقين محمد عليه الصلاة والسلام Paqja dhe mëshira e Allahut Azza wa Jall qoftë mbi të, familjen e tij, shokët e tij sinqert besnik, edhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë deri ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, jemi edhe më tej tek cikli i ligjëratave komentimi tematik i surës At-Takathur. Jemi në tematikën e radhës, të cilën tematik e trajton kjo sure, edhe të cilën tematik dietarët musliman kanë cekën disa nga shkaqet dhe sebepet, të cilat me lejen e Allahut Azza wa Jall na ndihmojnë neve që të mos bëhemi për atyre që mendojnë vetëm për të garu për çështjet e dunjas, thjesht nga smundja e garimit dhe mendimit për ahiret. Me lejen e Allahut Azza wa Jall janë disa shkaqe dhe sebebe të cilat i kanë shkoçik dietarët musliman nga Kurani dhe Suneti. Shpresojnë Allahun Azza wa Jall që të na bëjnë dobi edhe që na të mbrohemi prej kësaj smundje, pra garimit për shumim në këtë dunjë. E para prej sebebeve që kanë cek dietarët është lutja drejtuar Allahut Azza wa Jall me për ulje edhe me përgjërim, që do thot besimtari musliman e din që i tërë suksesi i tij është në duart e Allahut Azza wa Jall, dhe e din që Allahu Azza wa Jall është ai i cili i mundson atij të ruhet nga sprova e garimit dhe shumimit në këtë dunjë. Andaj muslimani i drejtohet me lutje Allahut Azza wa Jall, nga se e din që vetëm ai mund ta ndihmoj atë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka treguar që sado që njeriu mundohet me punu vepra të mira, përmes të cilave vepra ai e synon xhenetin, megjithatë nuk ka mundësi me e fitu xhenetin e Allahut Azza wa Jall pos përmes mëshirës së tij. Alayhi salatu wasalam ka thonë: la yadkhulu al-jannata ahadan bi'amalihi. Nuk ka mundësi kush me hyrë në xhenet përmes veprave të tij. I thanë: wala anta ya Rasulullah, e asti i dërguar e Allahut, tha pejgamberi: wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi. As unë nuk kam mundësi përmes veprave të mira që i bëj me xhenet, përveç se më kaplon edhe më përfshin rahmeti dhe mëshira e Allahut Azza wa Jall. Hadithin e ka transmetuar Imam Buhariu dhe Muslimi. Transmeton Imam Muslimi në kapitullin e dhikrit dhe duas, një dua të veçantë, të cilën dua e ka bërë shpesh pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe nëse ai ka qenë i nevojshëm alayhi salatu wasalam ta bëjë këtë dua shpesh, përkundër që ai ka pas gjunat e tij të kaluara, të tashme dhe të ardhmet e falura, përkundër që ai nuk ka qenë i dhënë pas kësaj bote, megjithatë prap e ka bërë këtë dua sallallahu alaihi wasallam, edhe është lut: Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. O Allah, ma përmirëso mu fen teme, e cila është çështja jeme kryesore. Wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi. O Allah, ma përmirëso dunjan time në të cilën është jeta jeme dhe zhvillimi jem. Wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi. O Allah, ma përmirëso ahiretin tem, i cili është do thotë e ardhmja ime. Waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair. O Allah, ma mëso që jeta jeme të jetë shtim mirësie, sado që jetoj vetëm të ketë mirësi edhe hajër nga ana jeme. Waj'al al-mauta rahatan li min kulli sharr. O Allah, ma mëso që kur të vdes, vdekja jeme të jetë rahatllëk, të jetë largim dhe pushim nga çdo e keqe dhe nga çdo sharr. Në një transmetim tjetër, alayhi salatu wasallam ka thonë: wala taj'ali dunya akbaru hammi wala mablagha ilmi. O Allah, mos e bën pra që dunjaja të jetë, do thotë, synimi jem kryesor. Do thotë që vesh me të për të me luftu dhe me garu për shumim, thjesht me qenë ahireti çështja ime kryesore. Gjithashtu alayhi salatu wasalam, sa që ka fal namazin në të shahudin e fundit, el-akhir, që thonë në Islam, ka bëu dua nga më të ndryshmet prej tyre: wa'udhu bika min fitnati dunya. Ka bëu dua: o Allah, më ruaj nga sprovat dhe fitnet e kësaj bote. Për shkak se shumë prej njerëzve që kanë harruar me lut Zotin, ju në mbështet në vetvetet e tyre, i ka kaplu dunjaja dhe bukurit e saja. Kanë qenë burra dhe gra të mira, kanë mendu dhe punu për ahiret. Mirë po, për shkak se kanë harruar që duhet me lut Allahun mi forcu në këtë hajër dhe mirësi, Allahu e ka lënë, do thot, suksesin në vetvetet e tyre,
dhe ata kanë filluar me dështu edhe me lakmu në çështjet e kësaj bote. Thjesht pastaj kanë harru dhe ja kanë kthy shpinën ahiretit. Andaj pejgamberi sallallahu ka budoa që edhe risku i tij të jetë quten aufa ose kifafen, që do thot një risk i mjaftueshëm, do thot për ta. Thjesht mu kënaqesh me pak me gjërat e kësaj bote edhe mos me garu, do thot në këtë dunjë. Kjo nuk do thot që na duhet të jemi pasiv, nuk do thot që na nuk duhet të punojmë, por jo të jetë synimi jam, do të thotë synimi jon dunjaja, por të jetë synimi jon ahireti me lenin Allahu azza wa jalla. Po ky sebebi kryesor që biidhnillah me lenin Allahu azza wa jalla dhe mendimin e tij, Allahu ka manarujt neve nga smundja e garimit në këtë dunjë. Po flas garimi i cili e largon njeriu nga farzet, nga ibadetet, edhe e bën njeriu që ta anashkaloj ahiretin botën e amshushme. Sebebi i dytë kanë thënë ulemoja është al-ilmu bi-shar'i, dituria rreth shariatit dhe njohja e Allahut azza wa jall, njohja e mirëfirët e Zotit, pra sifatet dhe emrat e bukur të Allahut azza wa jall. Pra muslimani i cili është drejtu ka Allahu azza wa jall, pa tjetër duhet me pas dy parime, dy gjëra që i vyjnë në këtë rrugtim. Dhe këto gjëra ka thënë Ibn Kaimi janë quwa ilmia edhe quwa amalia. Do thot fuqi në aspektin e dijes, që me qenë, do thot larg pams, me qenë i ditur çfarë flet, çfarë vepron, edhe si me rrugtu të Allahu azza wa jall, por ka thënë Ibn Kaimi nuk mjafton vetëm fuqia në dije, por duhet me qenë prezent edhe fuqia e veprimit, që i thonë quwa amalia, pra me qenën fuqi në veprim. Se për këtë fuqisë në dije, ka thënë Ibn Kaimi yubsiru manazil at-tariq, ku ai që ka dije të fuqishme vendos kandila ndriçues në rrugtimet e Allahut azza wa jall. Nëse ai cili do thot ka fuqi veprore apo të veprimit, personin e fjalë mundohet që sa herë që bjen dunjaja ndesh me çështjet e kësaj bote, do thot me çështjet e botës tjetër, falni, ai vazhdimisht i jep parësi çështjeve të ahiretit, nga sa e din që sado që të jenë të bukura çështjet e kësaj bote, ato e kanë një fillim edhe e kanë një mbarim. Sebebi i tretë është qira'atul Qur'anu wa tadabburihi wal iktharu min dhikrillah wa idamatihi. Leximi i Kur'anit, meditimi i tij, përmendja e Allahut të shpesht, edhe një gjë e tillë duhet me qenë e vazhdueshme. Do të vazhdimisht me pas një virë caktuar, një mas caktuar sa të lexon Kur'anin çdo ditë. Thjesht ky lexim mos me të ndërprer asnjëherë. Sado që je ngarkuar, sado që ke sprova dhe se ke vdekje familje, mos me kalu nata dita pa lexuar Kur'an një pjesë caktuar. Qoftë edhe vetëm disa ajete të shkurtra. Me qenë zemra jote e lidhur me Kur'anin, me përmendjen e Allahut dhe kjo me qenë e vazhdueshme. Nga sa kemi thënë, që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ahabbu al-amali ila Allah adwamuha wa in qall. Veprat më të dashura te Allahu azza wa jall janë ato vepra që janë të vazhdueshme, edhe nëse janë të pakta. Allahu kur flet për Kur'anin famlar, për të treguar që nuk guxon dunjaja me na largu ne nga Kur'ani, thot Allahu azza wa jall, ya ayuhan nas, o ju njerëz, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi as-sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Sura Yunus ajeti 57-58. Tha Allahu azza wa jall, o ju njerëz, ju ka ardhur juve një këshill nga Zoti juaj. Këshill që është përveç këshill është shërim nga ajo që keni në sëmundje në zemra dhe gjokset e juaja. Është udhëzim, edhe është mëshirë për besimtarët. Thuaj atyre, le t'i gëzohen kësaj mirësie të Allahut, mëshirës së Allahut, edhe le të krenohen me një gjë të tillë, nga se kjo është shumë më mirë nga ajo që ata përpjekën me këngullit të madhe të uzurpojnë apo të marrin nga jeta e kësaj bote. Andaj Kur'ani është këshilla më e madhe për muslimanin. Është më e dobishme për zemrën e muslimanit. Dhe ai i cili e mediton Kur'anin, e lexon atë, me lenin Allahut ka më marrë këshill. Allahu tha: "Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa saman wa shahid." Pra, ai sura Qaf ayet 87, në këtë Kur'an ka shembull, dhe ka mësim për zemrën, për personin që ka zemër dhe dëgjon. Andaj ai i cili nuk shëllohet me Kur'an, edhe zemra e tij nuk merr këshilla nga Kur'ani, jep me kuptuar që zemra e tij është e sëmur, Allah na ruaj.
Andaj nuk paramendohet jeta pa Kur'an, nga se Kur'ani është sistem i jetës së muslimanit. Allahu Azza wa Jall kur ka folur për itharët e librit në të kaluarën që kanë besuar Zotin, ka thonë leysu sawa'a, edhe në mesin e itharëve të librit nuk kanë qenë njerëzit të njëjtë. Min ahli kitab ummatun qaima yatluna ayati llah ana al-layli hum yasjudun. Ka pas betyme që kanë qenë për atyre që kanë kalu orë të tëra në këmbë në namaz dhe kanë lexuar Kur'an dhe kanë bërë sejdë Allahut në orët e vona të natës. Andaj nuk është i njëjtë ai i cili e lexon Kur'anin, ai i cili jeton me Kur'an, edhe ai i cili këshillohet me këshillat e Kur'anit. Ta thënë Ibn Abi Dunya se një njeri i ka thonë Hasan al-Basriut, ja Aba Sa'id, o Abu Sa'id, ashku ilejke qaswata qalbi, faqala adibhu bidhikr. O Abu Sa'id, ankuam të tek për ngurësin e zemrës time, atëherë tha, edukoje me dhikr dhe përmenje të Allahut Azza wa Jall. Aleikum salam. Andaj Kur'ani famlar është ai i cili e bën që zemra të edukohet, do thotë përmes tij dhe porosive dhe mësimeve të tij. Sebebi 4, me lenin Allahut Azza wa Jall që na pakson neve dëshirën për garim në këtë dunjë, ose Allahu na ruan nga futja në këtë sëmundje, është al-iktharu min dhikri al-maut wa ziyaratu al-qubur wal marda wa tashyi'i al-janaiz. Shpeshtimi i përmendjes së vdekjes, vizitimit të varrezave, të njerëzve të sëmur, edhe përcjellja e xhenazave. Ta thonë Abu Huraira se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë akthiru min dhikri hadhima al-ladhat. Qila wa man hiya ya Rasulullah? Qala al-maut. Hadithin ta thonë Imam Tirmidhiu, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, përkujtoni atë që u kaput juve çështjet e lezetit. E ai tha el-maut, vdekja, tha sallallahu alaihi wasallam. Ta thonë Abu Huraira gjithashtu hadithin që ka shënuar Tirmidhiu dhe ka saqsuar Sheikh Albani se pejgamberi sallallahu ka thonë kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur fazuruha fa inha tudhakkirukum al-maut. Maharatat u apata ndalu juve me i vizitu varrezat, andaj tani më vizitoni ato, nga sa ato u kujtojnë juve vdekjen. Pra kujtimi i vdekjes, përmendja e vdekjes, vizita e varrezave, vizita e njerëzve të sëmur nëpër spitale dhe shtëpi, përcjellja e xhenazave, duhet me qenë element kryesor që na mos më dhon pas kësaj bote dhe garimit në këtë botë. Për të arsye, Allahu Azza wa Jall ka treguar që ka marrë një kohë që njerëzit kanë me varros njerëz, do thotë një herë apo dy herë brenda vitit, mirë po, kjo varrosje aty nuk i bën, do thotë që me kujtu botën tjetër. Për të arsye Allah tha awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli 'amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa lahum yadhakkarun. A nuk janë të apo ata që janë duke u sprovuar me vdekje dy herë apo një herë brenda vitit, mirë po, ata as nuk penduan te Allahu, e as nuk marrin mësim, vet e shohin antarin e familjes se ka vdek, se i ka shkut lidhjet me këtë botë, vet e lanë xhenazën, vet u falin xhenazën, vet e varrosin, mirë po nuk marrin mësim as fakt për t'u larguar nga bukuritë e kësaj bote. Ka me pas njerëz që në agonin e vdekjes kanë me lut Allahun më u kthy mbrapa, që me u bë punë të mira, mirë po përgjigja ka me qenë negative, nga se tashmë nuk ka kthim mbrapa. Tha Allahu Azza wa Jall حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Derisa ata jepen pas kësaj bote dhe garimit për këtë botë, i vjen vdekja, edhe ata thonë o Allah, na kthem mbrapa që bojmë punë të mira, punë që si kemi bërë duke ngajtur mas dunjas. Përgjigja është nuk ka kthim mbrapa. Kjo është vetëm fjalë goje, fjalë e çastit, edhe fjalë e momentit. Allah na ka treguar që ka më pas edhe për njerëzve që kur t'i arri vdekja, ka më kërku më u kthim mbrapa, me dhon sadaka. Mirë po përgjigja ka më qenë gjithashtu negative. Nga se ata janë dhon pak kësaj dunjaje, bukurive të kësaj bote, as pak si kanë ndihmuar nevojtarve, as nuk kanë dhon në rrugën e Allahut lëmosh. Tha Allahu Azza wa Jall: "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين ولا يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون." Dhe jepni sadaka nga ajo që kemi furnizuar para se që vi vdekja, e të thonë ndonjë për juve: o Allah, ma shtyja fatin e vdekjes në një afat caktuar
që t'jap sadaka edhe të bën burr i mirë. Wala yuakhir Allah. Allahu nuk ja shtyn në xhelin asnjë shpirti që e ka çastin me dek. Allahu është bukur mirë, i njoftuar për veprat që ju i veproni. Andaj ka marrë momente që ata njerëz, të cilët njerëz, do thotë nuk e kanë nuk ju ndon pas kësaj bote, e kanë haru ahiretin, kanë meroj istighfar, kanë më dash mu pendu, por istighfari dhe taubeja është vonë. Tha Allahu azza wa jalla në surën Nisa ayat 18: "Walaysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an wa lilladhina yamutuna hum kuffar ulaika a'tadna lahum 'adhaban alima." Nuk ka pendim për ata që bojnë keq, jepen pas kësaj bote, kur të vijë vdekja ata thojnë na penduam tash, mirë po për ta nuk ka pranin të pendimit, për ta kanë pa dënim të dëmshëm. Shkaku i pesë që kanë cek ulemoja është llogaritja e vetvetes para sa marr koha, mu llogarit botën tjetër. Pra ai i cili e llogarit vetveten e këtë dunja, botën tjetër ka më qenë më let, do thot edhe më i shpëtuar me lenin Allahut azza wa jall. Tha Zoti xhelalu ala në surën Hashr ayat 18: "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun." Ajo që keni besuar Allahun azza wa jall, të gjuni Allahut edhe le të shikojë se cili për ju se çfarë ka përgatitur për nesër, për të ardhmen, për botën tjetër. Të gjuni Allahut se Allahu është i mirë çfarë ju veproni. Yawma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara wa ma 'amilat min su'in tawaddu law anna baynahu wa baynahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil 'ibad. Ka marrë koha thot Allahu, kur secili për juve ka më gjet atë çka ka punu afër vetes së tij, qoftë mirë ose keq. Sa i përket atij që ka bëu keq, ka qef me qenën larg e keqja që ka bëu dha atij ditën e gjykimit në largësi gjigante. Allahu u atërrek vërejtjen dhe ju jep këshill. Allahu është i butë me robët e tij. Andaj para se marr koha, duhet me këshillu veten, me e llogarit vetveten në mënyrë që të jemi të shpëtuar te Allahu azza wa jall. Transmetohet se Omeri radiallahu anhu ka thonë: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wazinu anfusakum qabla an tuzanu, fa innahu ahwanu alaykum fil hisabi ghadan an tuhasibu anfusakum, wazinu anfusakum al-yawm, wa tazinu lil 'ard al-akbar, yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya." Tha Omeri radiallahu anhu, llogaritini vetveten tuaj para se t'ju llogaritin, peshoni veten tuaj para se t'u peshohen ditën e gjykimit, nga se ditën e gjykimit ka me qenë peshorja gjigante. Ai që llogarit vetveten këtë dunja, ditën e gjykimit ka me qenë malet. Ai që nuk llogarit veten këtë dunja, ditën e gjykimit ka me pas ma vështirë ku të dalmi para madhrisë së Allahut azza wa jall. Atë ditë që Allahu tha për ta: "Yawma idhin tu'radun la takhfa minkum khafiya." Atë ditë del shesh çdo gjë dhe nuk ka mundësi me ik asgjë, qoftë e vogël apo qoftë ajo e madhe. Andaj me lenin Allahut azza wa jall është prej sebepeve edhe shkaqeve kryesore që muslimani me shpëtu ditën e gjykimit, edhe me shpëtu nga bukuritë e kësaj bote dhe garimi për të, është pra llogaritja. Thot Gazaliu rahimahullah, thot që personi i cili e vazhdon dhe e llogarit se dunjaja e ka fillimin dhe mbarimin, ky person ka me qenë për atyre që ka me qenë më të përgatitur me lenin Allahut azza wa jall nesër ku të dalin para Zotit subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu të parët tonë, kur e kanë llogarit vetveten, i kanë llogarit të mirat e kësaj bote dhe të mirat e të botës tjetër, i kanë llogarit dënimet e kësaj bote dhe botës tjetër, e kanë pa që peshorja e botës tjetër është ma e lartë edhe ma e madhe. Thot Maimun ibn Mihran: "La yakunu al-'abdu taqiyan hatta yakunu nafsi yashaddu mahasiba min shariki li shariki, walidha qil an-nafsu ka shariki al-khawan in lam tuhasibu dhahaba min malik." Tha Maimun ibn Mihran, muslimani, besimtari nuk ka mundësi me u bë i devotshëm derisa të bëhet më i rrap për llogaritin e vetvetes së tij se sa ortaku që e ka në biznes. Për atë arsye, nëse nuk ka llogari, ka mundësi me u e tërë pasuria e tij që e ka me ortakun e vet. Për atë arsye thot edhe Hasan el-Basriu, personi i cili e llogarit veten e këtë dunja, ka me pas llogari më të lehtë botën tjetër dhe ka me shpresu që ka me qenë më i shpëtuar. Personi i cili e llogarit veten ka me qenë prej personave të shpëtuar botën tjetër. Tha Allahu azza wa jall: "Ya ayyuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi 'ibadi wadkhuli jannati." O ti shpirti qetë që e ke llogarit botën tjetër vetveten, ktheu tek Zoti jot i cili është i kënaqur me ty, hin në mesin e robëve tim, hin në xhenetin tim.
Gjithashtu sebepi i gjashtë është me u izolu edhe mos me nejt shumë me njerëz. Normalisht mos me kufizu në atë mas që mos me nejt shumë me njerëz, por edhe jo me tepru. Nga se përzirja me njerëz e bën njeriu që ta lidh zemrën me njerëz, e bën njeriu që ta paramendon që jeta pa ta nuk bën. Njeriu duhet me paramendu që jeta vetëm pa Allahu nuk bën. Jeta pa iman, besim nuk bën. Për të arsye, izolimi shpeshherë ka pas, do thotë, momente apo ka pas gjurmë pozitive të muslimani, nga se me izolim ai është lidh më shumë me Allahun subhanahu wa taala, nga se muslimani përmallohet për Zotin e vet e jo për krijesat e kësaj bote. Sebepi i shtatë është me u shoqëruar me njerëz të mirë, të cilës njerëz ta kujtojnë Zotin, të cilët njerëz ta tregin vërejtjen që të mos bësh gara në këtë dunjë. Allahu azza wa jalla kur ka folur për shoqërinë e mirë në surën Kehf ka thonë: "Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wa la ta'du 'aynaka anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wa la tudhi man aghfalna qalbahu an dhikrina wa taba'a hawahu wa kana amruhu furuta." Bën sabër me ata të cilët e lusin Allahun mëngjes dhe mbrëmje, dhe këtë e bëjnë duke e dëshiruar kënaqësinë e Allahut azza wa jall për hir të fytyrës së tij. Mos e kthe kokën nga ata që i kanë ngurgulluar syt dhe dojnë dunjan edhe bullkuritë e kësaj bote, garojnë për dunjan. Edhe mos e kthe kokën nga ata të cilët ja kemi bërë gafil zemrën nga përmendja e Allahut azza wa jall, dhe ata të cilët do thotë ka marru punëve atyve se ata pasojnë epshin, edhe puna atyre është definu se kanë me qenë për atyre që dështojnë këtë botë dhe botën tjetër. Andaj sa shoku i mirë ka ditë me qenë shkak dhe sebeb që me u largu nga dunjaja, mos me u dhon pas dunjas. Sa shoku i keq dhe lakmitar na ka nxit neve dhe na ka bërë që ta ndryshojmë kahjen, konceptin, na ka bërë që ta harrojmë ahiretin edhe të jepemi pas bukurisë së kësaj bote. Shkaku i parafundit është patjetër duhet me i shpeshtu këshillat edhe për kujtimet ndaj njëri tjetrit. Përderisa ekziston këshilla, ka thonë Omer radhiyallahu anh, ka me pas hajër edhe mirësi në shoqëri. Momentin që largohen këshillat, ka më u largu hajri edhe mirësia nga shoqëria në fjalë. Andaj kemi për obligim pa të tepru që me atë rek vërejtjen, unë vetë si hoxh, pastaj juve si xhamat, edhe xhamati ndërmjet vjetën, familje dhe shoqëri. Do thotë nëse shohemi dikush që është dhënë shumë pas kësaj bote, ka filluar me haru namazin me xhamat, ka filluar me haru Kur'anin, tubimet, ligjëratat, ka filluar me haru ahiretin, e kemi për obligim që me ja kujtu edhe me e këshillu, spaku me hek përgjithësinë prej vete, edhe spaku me u bë sebeb që një jeni me shpëtu nga gafleti edhe nga fundosja në bukuritë e kësaj bote. Edhe fundit është patjetër duhet që nëse në hapët diapazoni i kësaj bote, mos të bëhemi pra atyre që e harrojnë ahiretin, por nëse Allahu na jep bukuritë e kësaj bote, o fjala pasuni, ec puna mirë, ec biznisi mirë, të mundohemi që të shpëndajmë pasuri në rrugën e Allahut azza wa jall, duke ndihmu nevojtarët, duke përhap fjalën e Allahut azza wa jall, duke kontribuar në botimin e librave, duke kontribuar në botimin e fletushkave, në incizimin e ligjëratave, në ndihmesën e shkollave, medreseve, rrugëve edhe gjërat e tjera, me të vetmi qëllim që sa herë që japim të largojmë kooperacinë nga vetvetja, të mendojmë për botën tjetër, edhe të lejmë pas vete sadaka edhe lëmosh rrjedhse në mënyrë që ta gjejmë keqeshët e Allahu azza wa jall. Besoj që për sonte mjaftohemi, inshallah në ligjëratën e ardhshme vazhdojmë në tematikat e radhës, të cilat tematika rahen edhe sqarohen në surën e At-Takathur. Elusme Allahun që mos të jepemi shumë pas garimit në këtë botë, mos bëhet dunjaja sebeb që të harrojmë ahiretin, mos bën sebeb bukuritë e kësaj bote dhe sprova e kësaj bote që të harrojmë në Allahun, të harrojmë namazin, Kur'anin, apo thjesht ta zbehim raportin ton me Zotin, ta zbehim raportin ton me Kur'anin famlar, nga se jeta pa Allah nuk ka shije, jeta pa Kur'anin nuk ka shije, edhe nuk ka lumturi. Elusme Allahun që dunjën ta përdorimi si mjet për ta fituar razinë e Zotit edhe për ta fituar xhenetin e Allahut azza wa jall. O Allah, na kaplo me mëshirën tënde, mos na bën për atyre që i qoron dunjaja, na bën për atyre që e kuptojnë qëllimin e ardhes së tyre në këtë dunjë, na bën për atyre që mendojnë për ahiret edhe përgatiten për ahiret. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu i shpëleft.